Çfarë do të bëni më tej? Ju keni dyshimin që autori nuk është ai që është në burg sot. Keni ndërmend të bëni ndonjë veprim tjetër, ndonjë mas tjetër? Una, ti drejtoni policisë apo jo? Kuj? Policisë? Po, shtetit po. Shtetit i bëj thirrje. Policisë i bëj thirrje. Ato tien un për vete dyshoj vetëm ka ajo. Ma mosh me nuk. Mundësi të bëhet familjarisht të shoku im pa ditë që unë ona se torturuar si këtë varë ato kalamaj ajere. Po pse pas ka punuaj? Kota? Ha mërë si jeni familjar vetë shi. Kota ka punuaj? Ha, për ka ishte të punu? A e pas ka punu për të zezën vetë? Se pas ka qenë të rritë da kriminela. Djali i madh i familjes mohoi edhe njërë tjetër autorsin. Si ka qenë marrëdhënia e ti me djalin e madh? Keni informacion? Vetë djali i madh mund të ketë thënë, mund të ketë diskutuar? Mu së më ka thonë asgjë, pa e kam pyetur ata Rahmet Liun. Kur takosha, si se ty takosha më rrugë, se unë që ta i kam bërë me durët e mija, se të qenë që të me shpije me gjithë. Edhe ullëshim, rejshim, pishim, kajdohen. Kina për shpije dhe kafe, ku takoshim jashtë. Edhe e kam pyet për djali, në fakt, disa herë, jo herë. Hamër, ku e djali? Në Itali, ku e djali? Pëllaj kështë shku kë ruta, se ruti thomi në... Po, motra tjetër. Po, motra, si që ke ashtu ve. Po, si ka halët? Po, i pëllaj, thaj, kur së pënak të thanetje, po me gjitha ta i thash, tha, dealer burë shifër e Europën një herë, dealer në atë herë, hajde. Dealer shifër si jetohet atje dhe hajde. Me menit e këti djalit, të më thonë djalit madhë, kjo gjitot e se e gjenë parët, po po si lujt e këtë pesët. A është e vërtet që ishte përdoruar narkotike? Une nuk e di, me thamë drejtë. Vlajës ju ka thënë gjë? Vlajës, ja, su më ka thënë gjë. Nuk kam qartë thamë që dërë, se su më ka thënë kur gjë. Nuk e di, se s'kam pasë afrimitet me zbulu. Se unë zbuloj, se unë kam vite si punoj me ato buza të... Për fëmijët. 12 vjet kam punu me Bartok Markun. Me një pronar të mrekullueshëm.